الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم ذا لذريمات إذا كويمة الله عز وجل صلوات السلام على محمد عليه الصلاة والسلام باشا دمشينا زود جل وعلا تشوف ميتا بفاميل نتيم بشوق تتيس سنجر بسلك dhe mbi gjitha ta që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Në drua vëzër dhe matër e me të kësikli legjratëve një porosi profetike për ty. Në edhim që Allahu Azogjel dëshënëm prej neve që ku ta bojim një pun, ku ta kryim një pun, ta përsosim atë në çdo aspekt. Dhe më normalisht përsosja punës bëhet si pas asaj që në kam sumë të pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe normalisht këtë mësim i dërguar Allahu që na ka dhënë e ka marrë nga Allahu azza wa jall. Njëra ndër çështjet që Allahu na nxit për të e që pa të nuk pranohet as namazi, është çështja e abdesit. Që edhe këtë veprim kur ta kryen besimtari me përsos atë. Njeriu nga natyra e tij shpesh herë dimë që neglizhent ose i pa kujdesshëm ndaj disa çështjeve, duke mendu që i ka kry ato, por realisht nuk i ka kry. Për të syje, edhe në çështjet e abdesit duhet të jemi vigilant, të pastrojmë gjymtyrët e trupit që kemi obligim me i pastru, nga se kështu përsoset dhe kështu merret abdesi i plot. Pejgamberi alayhis salam ka thonë një hadith që ka transmetuar Abu Huraira, Abdullah ibn Amr ibn Asi edhe Aisha radhiyallahu anha. U thosë se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë: "Wailu lil aqabi min an-nar." Mirë për thembrat nga zjarmi i xhehenemit. Ndërsa në një transmetim tjetër thot pejgamberi se asbighu al-wudu'a, wailu lil aqabi min an-nar. Plesone për sosën e marrën e abdesit dhe mirë për thembrat nga zjarmi i xhehenemit. Ndërsa në një transmetim tjetër thot wailu lil aqab, mirë për thembrat edhe për të brendshmet e këmbëve nga zjarmi i xhehenemit. Në këtë hadith, i dërguari Allahu dhe selam na jep me kuptu që e kemi obligim të përsosmi marrjen e abdesit, plotësimin e abdesit, që të përçojmë ujin tek secila gjymtyr nga fillimi deri tek ajo që e ka saktuar Allahu dhe i dërguari i tij, nga se me mbetet një pjesë e vogël nga kjo gjymtyr pa e lar asaj një gjë e tillë, do thot na jep me kuptu që abdesi nuk është i plot apo nuk ka abdes. Edhe një njeriu kur nuk ka abdes s'ka dhe namaz në lojën e ujit. Atë sa njerëz janë të pakujdesshëm do thot në çështjet e abdesit, vetëm do thot në mënyrë formale hedhën fytyr, do thot hedhën ujë, qof në fytyr, qof në bryl, po edhe në teklarjet e këmbëve, mendojnë se e kanë pasuruar alisht, ato nuk kanë të pasuruar. Për atë arsye besimtari pra këtë merë abdese dhe besimtarja, nuk mbetet asë një grimës dhe gjymëtyre të trupe që e ka obligim me i pasru, pa dhe përtu të këto dhe thot ujim. Edhe normalisht, i dërguja Allahut, thot, e ka thonë këtë fjallë, se kjo hadith e ka një sebeb, se e ka thonë këtë fjallë për pejgamberin selam, se ka kalu, dhe thot, me një grup njerëzish ku, ata kanë qenë duke marë abdes, duke u përgatit për namaz. Edhe ka parë që disa njerëz po hedhën vetëm ujë, thotë mbi këmbë, shputën e këmbës, edhe mendojnë që e kanë pasur këmbën. Dhe kështu veprojnë shumica njerëzve, apo plot për njerëzve, e fusin do thotë këmbën ndër bakall ose ndër vendin ku del uji tek çeshme, dhe vetëm e lëvizin pak edhe e largojnë këmbën. Edhe pejgamberi selam e ka parë që uji po del prej këmbës, mirë po themrat e tyre nuk janë lagur, nuk janë pasur. Dhe kanë mbet pa u pasur. Nëse ndodhi gjë tillë, atë nuk i abdes, atë sa pejgamberi sa muajru lil aqabi min an-nar, mirë për themrat nga zjarmi i xhehenemit. Nga se normalisht shumica e njerëzve pra e te kalon këtë çështje ose e marrin si me lehtësi. Hajt se ka depërtu ujë, hajt se është la. Do thot një gjë tillë edhe do thot kanë vend, do thot e kanë lënë kumën pa e pastruar si duhet, dhe normalisht kanë mbet themra pa u pastruar. Dhe kuptohet nëse dhe thot nuk pasrohet abdes në ki. Gjithashtu në këtë hadith
I dërgoj Allah të nëzitë që t'jemi mata kujdes shumë, që të gjithë dhe thot këtë marrë në abdes, mos mbetet asgjë pa u pastru, edhe mos mbetet asgjë pa depërtu ujin e to. Fjala wail, mirë, kanë thënë disa ulema, është duaja që ka ardhur me wail. Thot, ose hadith, mos shkryrja e asaj pune si duhet, ose lënja e saj, thot, ose kryrja e një ndalese, nuk kupton që wail ka ardhur, po tregu që kjo e ka dënimin e dhëmshëm. Edhe pasaj dhe thot, është dënimi dhëmshëm, dhe thot, është mëkat i madh dhe posedon dënimi dhëmshëm. E dyta wail, kanë thënë, është një lum, apo një lugin në gjehnem, dhe thot, që i kërthënon për gamere selam, këta njerës të pak ujdes shumë, të cilët dhe thot, nuk e përsosin e abdesin. Edhe kjo është, dhe thot, kërcenim, që nuk, njerëzë nuk e shikojnë një gjithë të tjilë. Gjithashtu, obliguami me ila këmbët, tërsisht, si, dhe thot, shputën, si ndër, si thembrën, pasaj dhe gjishtet. E jo që shtojnë, dhe thot, shia të rafidit, që mjafton me i dhonë mes këmbës, edhe nëse nuk kjedë në to që rapa, por me islam normalisht duhet me ula e tërë këmba, dhe normalisht njëzë zakonisht e nashkelojnë themën, vetëm me fusin këmba në uj, ose do thotë dedhe në uj mbi të pa e përshu dorën të këthemra, apo pa e la themën mirë, ose edhe pjesë e poshtë me këmbës, do thotë mbetet, do thotë shpesher në një pjesë pa u pasru Allah në rujtë, dhe pika nëse me ka të regu që do thotë nuk më jasno vetëm me i hedhë uj, por vetëm duhet edhe me fërku këmbën dhe me përshu ujnë dhe të tërë qështje të thot e këmbës. Edhe normalisht Allah e ka cekë të në Koran, u arrujull e kum e l'kabejnë, pra me ila këmbët dhe të dy zosht e këmbës me dëpërtu ujë. Për atë asyë dhe mesin nuk pranohet nëse është dhe thot poshtë zogu të këmbëve. Pastaj, kjo hadith dhe thot, na e me kuptu që është obligim, thot prej obligimeve të abdesit, thot larja e këmbëve. Për pas normalisht nëse vendos me marrë mes, thot me i la këmbët, pastaj me i vesh mbathjet, e pastaj me i dhon, thot mes atyre. Gjithashtu pejgamberi alayhis salam e paçi njëri prej sahabive, po marr abdes edhe po hedh uj pak te këmbët. Atëra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë e kuptoi që kilo i ka pasur mirë këmbët, i dërgoi Allahut e urdhëroi këtë njeri që më e përsërit abdesin, çish ka ardhur në hadithin e Umar ibn al-Khattabit radiallahu an, që ka shënuar Imam Muslimi, i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtij sahabi: "Irji fa ahsin wudu'ek." Kthehu edhe merr abdes si ka hije, merr abdes si duhet. Andaj besimtari duhet me përsos këtë. Thotë veprim që pas të cilën nuk pranohet edhe namazi, nuk duhet me nxitu me mora abdesin form shkele shko, me nga dal, me kujdes, duke e përsos ata, duke mos mbet asgjë prej gjymtyrëve që i ka obligim me i pasru, dhe thot pa i pasru, duke u mundu që i tër uj me i përshu të gjitha gjymtyrët, dhe normalisht edhe nëse, dhe thot, ai përjeton kohën e ftofën për shembull, si do mos tash në kohën e dimrit, edhe në kësi raste mundohet maksimalisht me e plesu abdesin nga se ka shpërblim të madhë, se Allahu Azza wa Jalla i fal mëkatet dhe i ngre gradat të larta ata që e përsosin abdesin në gjenje kur do thotë ka kritika, apo në gjenje kur do thotë kur ka ftoftë dhe kur është e vështirë me u përsos abdesin e fjalë, o fjala për punën e do thotë e ftoftit. Andaj kur gjë nuk lën besimtari do thotë pa pasru. A nëse është ftoft, ai lën durt, i lën krahët dhe blyrat, fytyrën, pastaj edhe këmbët, do thotë deri tek zogët e zogjet e tyre, i përsos dhe i pason formën dhe mënyrën më të mirë të moshme. Për shkak se abdesi është një punë e madhe, që e donë Allahu Azza wa Jalla, që realisht muslimani duhet me qenë në shumicën e ditës, dhe normalisht abdesi apo patë nuk panonot namazin. Pra dhe sy e ka vlerë të madhe, që ka në hadithin e Imam Muslimin nga Abu Huraira, se për jamësëm ka thënë, ala yadullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat, atë vëzoi për një punë që Allahu me kryerjen e saj u afshin gjunat dhe u ngre gradat e larta
بلى يا رسول الله يا صحابيت بويد الولوثة إسباغ الغضوة إلى المكاره بلوسيما بديست نجانيا تذكر أجبشتي لبوبلاسو وكثرة الخطاة إلى المساجد إذا هبط شبيش مشكو جميع وانتظار صلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط إذا نوم على إشت بريتيا نمازت دين نمازت ستة برشامة كفالك شامين إذا نجميع بريد نمازنا يسيز لكيوش نيا فتورة أمارة الله نمو صفت ما برسوس عبدسن الله نمو صفت ما پاس کودیس کوسی کورتی پاستروی بیم پیوت عبدسد ما i pasru si duhet edhe më dëpërtuaj tek çdo pjesë ku e ka caktu Allahu dhe i dërguari i tij, sidomos më pas kujdes tek çështja e themrave që shumë për njerëzve e nashkruan një gjë të tillë. Zotë dhe mësmiri, alhamdulillahi rabbil alamin.